Dy lagjet e njohura të Pugredicit, ajo e Toplecit dhe Naim Prashërit do të rikthehen në identitet. Një gjë e tillë është bërë me dije nga nën kryetari bashkisë Pugredic, Paskalino Ziko, i cili pohoi se për këtë nga ana e qeverisë pritet të miratohet një fond prej 4 milion euro, fond i cili do të shërbejë për të ruajtur të gjitha vlerat origjinale të këtyre dy lagjeve. Në bazë të projektit të miratuar, tashmë janë parashikuar ndërhyrje në infrastrukturën rrugore, kanalizimet, ndriçimin si dhe rikonstruksionin e të gjithave banisave karakteristike të këtyre dy lagjeve muzeale të shtetit. Projekti i dy lagjeve historike në infrastrukturën e Toplecit është një projekt madhor dhe një prioritet i bashkisë Pogradecit. Për këtë arsye ne kemi dhe hartuar projektin për këto dy lagje, një projekt bashkëkohor i cili kemi dhe shembuj të mirë sot të realizuar për lagje historike, siç është zona historike Korçës apo dhe zona historike e Vlorës. Në të njëjtin model do të transformohen dhe lagjet e Pogradecit për të kthyer një atraksion të vërtet turistik për turistët vendase tuaj, por dhe për një mundësi zhvillimi dhe rritje ekonomike të gjithë banorëve të këtyre lagjeve. Siç e theksova, projekti është i realizuar nga Bashkia Pogradec me studio e cila është profesionale për këtë lloj projektesh. Është aplikuar dhe presim financimin dhe procedurat e prokurimit për këtë lagje. Normal nuk mund të arrihet ky sezon turistik, sepse jemi dhe pak muaj para dhe puna është shumë madhore, por shpresojmë që sezoni i ardhshëm turistik të gjejë këtë lagje të transformuar. Nga ana e zyrës urbanistike të kësaj bashkie, në bashkëpunim dhe me drejtorinë rajonale të monumenteve të kulturës, është punuar me kujdes për të ruajtur vlerat autoktone të lagjeve të njohura.